Ka përfunduar mbrëmjen e djeshme Festivali Mbar Kombëtar i Teatrit për Fëmijë 1-1 dritaret. Eventi bëri bashkë artistë të vegjël nga i gjithë vendi, të cilët u ngjitën në skenën e qytetit muzeal për 4 net më radhë. Regjizori i teatrit të fëmijëve Migjeni të Shkodrës, Drane Xhaja, tha se fëmijët dëshmuan për kushtim, duke interpretuar pjesë teatrale jo të lehta. Hera e parë që vë një pjesë të mirë fillt në skenë, edhe kjo u realizu me shumë sukses. U shpërbly mundi, sakrifica, puna, përkushtimi e gjithë çka tjetër. Edhe fëmijët e trupës teatrale Migjeni Shkodër falenderuan jurinë për çmimin e parë. Kena bërë shumë përgatitje për me arrit deri në këtë pikë, edhe du me falenderu shumë instruktorën tonë, zysh Drane Xhajn, edhe sigurisht Qendrën Kulturore të Fëmijëve Shkodër Kujtim Alia, që na kam lënë thonëve bashkë për me dhënë një pjesë kaq të bukur me një mesazh kaq të fortë. Jena shumë të kënaqur edhe kena punu shumë për këtë punë. Edhe nëse ko kanë diçka që as unë me përshkru, ko kanë një emocion shumë i bukur. Në natën finale të festivalit, juria e përbërë nga aktorët Ndriçim Xhepa, Luiza Gjuvani, Yll Kamujo dhe Mimoza Marianaku ndan edhe 2 çmime të tjera fituese, Elbasanin dhe Beratin.